Faleminderit, i nderuar kryetar! Të nderuar deputetë, Të nderuara media, Të nderuar qytetarë, Në raport me fjalimin që sapo e mbajti deputeti Gruda, u thanë disa të pavërteta, u tha që nuk lejohet të mbahet seancë pa u votuar Qeveria, megjithëse Kuvendi është i konstituar. Mirëpo, më lejoni t'ia rikujtoj zotit Gruda, sepse e di fort mirë që kjo nuk qëndron, sepse nuk është e shkruar askund një gjë e tillë, pra askund nuk është e shkruar. Ai iu referua praktikave, por praktikat bëhen duke e zbatuar në praktikë. Kjo është një praktikë që po formohet tash. Pra, kemi një situatë të jashtëzakonshme dhe mund të shfrytëzohet si e tillë. Për faktin që deputeti Gruda është sot këtu edhe pas konferencës për media nga Vlora Çitaku, që e pamë pak më herët, tregon edhe për disonancën brenda vetë partisë. Pra, me gjasë e kanë vlerësuar që nuk ka bërë një punë të mirë në konferencë dhe tash është dashur të vijë deputeti Gruda këtu me sqarime shtesë, e që po e shoh që është në siklet, sepse si jurist po i nevojitet pra që të thotë të pavërteta me gjëra që edhe ai vetë e di që nuk pajtohet. U tha që komisionet nuk mund të formohen, sepse ende nuk dihet kush është pozitë e kush opozitë. E pavërtetë gjithashtu. Kjo vlen vetëm për dy komisione. Është Komisioni për Mbikëqyrjen e AKI-së, të cilin duhet ta udhëheqë opozita dhe është Komisioni për Mbikëqyrjen e Financave Publike, të cilin gjithashtu duhet ta udhëheqë opozita. Por të gjitha komisionet e tjera nuk varen kush është pozitë e kush opozitë. Ato përcaktohen, zgjidhen, kryesimi i tyre zgjidhet varësisht pra nga madhësia e grupit parlamentar. Grupi parlamentar më i madh zgjedh i pari, pastaj i dyti, e kështu me radhë. Ndërkaq, përbërja e vetë komisioneve reflekton fuqinë politike të grupeve parlamentare dhe s'ka të bëjë fare a është pozitë apo opozitë, e aq më pak për katër komisionet e përhershme, të cilat duhet të funksionojnë pati apo s'pati Qeveri fuqiplotë, sepse janë komisione të cilat mbikëqyrin edhe institucione të tjera vitale që s'kanë të bëjnë fare me ekzekutivin. Pra, kemi gjyqësorin, kemi institucione të tjera të pavarura, Avokatin e Popullit, ndërmarrjet publike, pra... Regjia, edhe një minutë, ju lutem! Të gjitha këto institucione pra s'kanë të bëjnë fare me Qeverinë. Pra, a po i bie që përderisa s'ka Qeveri, s'duhet Kuvendi t'i mbikëqyrë këto institucione? Pra, kjo e demanton edhe një herë qëndrimin e pasaktë të zoti Grudës. U fol edhe për nenin 31, paragrafi 5. Më lejoni t'ia rikujtoj zotit Gruda, siç e kam bërë edhe pak më herët në Facebook, që paragrafi 5 nuk thotë kufizimet në paragrafin 1 të këtij neni, por thotë kufizimet në këtë nen. Pra, që nënkupton edhe paragrafin 2, edhe paragrafin 3, edhe paragrafin 4. Pra, nuk vlen ajo që po thotë zoti Gruda, po keqinterpreton qëllimshëm. Po për më tepër, nëse paska qenë problem buxheti i vitit 2026, se qenka miratuar prej Qeverisë, pse atëherë nuk po i formojnë komisionet? Cili është kundërshtimi që po refuzojnë ta miratojnë edhe buxhetin për Komunën e Prishtinës, Gjilanit e Zubin Potokut? Ato nuk janë buxhete që i ka bërë Qeveria, janë buxhete që i kanë bërë kuvendet komunale përkatëse, Qeveria vetëm i ka proceduar këtu, nuk janë buxhete të Qeverisë. Pra, janë buxhete të komunave, janë me